E tani me që sjellim një intervistë të cilën kolegu Halil Mulaj ka realizuar me senatorin e Këshillit Bashkiak të New Yorkut Mark Gjonaj, me të cilin ai ka folur për zgjedhjet e tetorit në Kosovë, për diasporën, komunitetin ndërkombëtar, por edhe për dialogun me Serbinë. Zoti Gjonaj në fillim pati një porosi për kosovarët në prag të zgjedhjeve të 6 tetorit. My message is to the people of Kosovo. Mesazhi im për njerëzit e Kosovës është që të marrin pjesë në zgjedhjet e radhës. Mesazhi im për diasporën është që ju që keni mundësi të votoni në zgjedhjet që po vinë, nëse keni pasaportë të Kosovës apo kartë identiteti, të regjistrohani dhe të vini e të votoni. Kemi borxh ndaj vetes dhe njerëzve të marrin pjesë në zgjedhje dhe të shfrytëzojmë çdo mundësi për pjesëmarrje. Ndërsa liderët dhe partitë politike pas zgjedhjeve duhet të shfrytëzojnë çdo moment për të vlerësuar se ku jemi dhe ku ishim këto 20 vjet. Leadershipi duhet t'i vlerësojë mësimet që i kemi marrë, të rivlerësojë humbjet që i kemi pasur dekadat e fundit dhe ato që do të mund të arriheshin, dhe liderët ta vendosin interesin e njerëzve të vendit dhe kombit përpara interesave personale. Diaspora will hold you accountable. Diaspora do të kërkoj përgjegjësi nga ju për ndryshimet, por duhet jemi të sigurt se do ta ndryshoni të armën e Kosovës, që ne të jemi krenar, jo vetëm si shqiptar, por ne ju a kemi borxh me qytetan që participuan në pavarësinë tonë. Ne duhet të adeshmojmë se sakrificat që ata i kanë bërë janë të vlefshme. E kemi shansën që secili të luajmë rol në të armën tonë. Mark Gjonaj flet edhe për hapat që duhet i marrë qeveria e re e Kosovës. Një gjë që është në interes të gjithë është mundësia për zhvillim ekonomik. Ne kemi një shtet që mund të asiguroj të gjitha ato për cilat vendi po lufton dita ditës. Qeveria duhet fokusohet në edukim, kujdes shëndetësor, në siguri, në rrugëtimin përpara të Kosovës. Diaspora po ashtu mund të luaj rolin e saj. Por kjo fillon me liderët tanë, të cilët duhet të ndajnë një plan që na përfshin edhe neve dhe kështu mund të ndryshojmë të ardhmen tonë. Mark Gjonaj u fokusua dhe në dialogun me Serbinë dhe korrigjimin eventual të kufive me shtetin fqinë. It is tragic as to the opportunities that we've missed. Mendoj se është tragjike, është shans që e kemi humbur, sepse përderisa ne jemi të pakënaqur, Serbia po vazhdon lobimin dhe po vazhdon të punojë fuqishëm për të ndryshuar opinionin e botës. Ne nuk mund të mohojmë dëmet që ne janë bërë gjatë gjenocidit dhe krimit që kanë përjetuar njerëzit. 14.000 njerëz të vrarë, 20.000 gra të dhunuara, 100.000 shtëpit shkatruara dhe rreth 1 milion njerëz që janë detyruar të largohen nga të dhe ujtyre. Komuniteti ndërkombëtar erdhi kur ne na u desht më shumëti. Ne e dim se ka ende punë për të bërë dhe duhet ja dëshmojmë botës që ndihme tyre ishte e vlefshme. Duhet të fokusohemi në lobim të informojmë fuqit botërore dhe komunitetin ndërkombëtar për krimet dhe padrejtësit që i kemi përjetuar dhe çmimin që e kemi paguar për pavarësinë tonë. Shpesh dëgjoj që Kosova e fitoi pavarësinë e saj dhe unë i korrigjoj dhe ju them se Kosova e ka paguar çmimin për pavarësinë e saj me gjak, djerës dhe lot, duke u përballur me dekadat të tëra me padrejtësi dhe diskriminim. Ishte pastrimi etnik dhe gjenocidi që e solli komunitetin ndërkombëtar të mbrojë njerëzit në Ballkan. Kemi ende shumë punë për të bërë dhe kjo varet nga secili prej nesh. Ne duhet ta bëjmë pjesën tonë, të informojmë qeveritë, qoftë edhe Bashkimin Evropian dhe Kombet e Bashkuara, se ndihma e tyre është e vlefshme në kohën e vështirë, ndërsa ne do ta ndryshojmë dhe do ta ndërtojmë vendin tonë. Mark Gjonaj në fund të intervistës pati një porosi në lidhje me vazhdimin e dialogut. I have a message for Serbia and the international community. Kam një mesazh për Serbinë dhe komunitetin ndërkombëtar dhe një përkujtues se Kosova asnjëherë nuk është larguar nga negociatat. Ishte Serbia që u largua nga tryeza e bisedimeve duke i shfrytzuar tarifat si pretekst për të ndërprerë negociatat. Nuk kanë vullnet të pranojnë pavarësinë e Kosovës. Serbia nuk ka vullnet të njohë krimet që ja ka bërë Kosovës. Ne do të krijojmë një mekanizëm për t'i dënuar krimet e luftës, vrasjet dhe dhunimet që i kemi përjetuar, që do t'i shërbejnë sistemit gjyqësor. Edhe vetëm pastaj Kosova dhe Shqiptare do të levizin për para me fqinjet tanë. Serbia duhet i pranoj krimet që ka kryer, të cilat po kërkon që t'i falen me dekada të diskriminimit, pastrimit etnik dhe padrejtësive që njerëzit e Kosovës i përjetuan. Është koha që Serbia të bëjë të duhur, të kërkoj falje, pasaj dialogu krijohet nga armja e dy vendeve tona.
Kërkoj nga komuniteti ndërkombëtar që të mos i bëj presion Kosovës për të bërë lëshime dhe ju kujtojmë se Serbia ishte agresore që filloi me luftë, e solli vuajtje, segregacion dhe pastrim etnik në vendet e Ballkanit. Është Serbia ajo që duhet të bëjë më shumë lëshime për dëmet, krimet dhe dekadat e gjenocidit dhe pastrimit etnik. It's Serbia that must make more concessions for the damage and the war crimes and the decades of prejudice and ethnic cleansing and genocide.